dashur miq, jam Anila Ahmataj, gazetare në News 24 në emisionin Me Zemër të Hapur. Jam bashkuar dhe unë nismë së Egos të bëjmë të gjithë bashkë për të ndalur bullizmin. Është një tematikë mjaft e gjerë e ndërlikuar e cila ka sjellë shqetësime gjigande dhe fenomenet jashtëzakonshme në shoqërinë tonë, e cila ka sjellë një ndryshim pak a shumë edhe të menduarit dhe të asaj çfarë duhet të quajmë të rinj. Por gjëja që na shqetëson më shumë është fakti që kohët e fundit ne kemi trajtuar raste të ndryshme lidhur dhe me profesionin dhe mënyrën se si ne punojmë. Jo më larg se pak ditë ne kemi njohur si shoqëri shqiptare raste të ndryshme të abuzimit dhe të bullizmit. Jo më pak se gati një javë, një vajzë 17 vjeçare e cila pohon në emisionin ton Me Zemër të Hapur, e cila është bulluar gjatë gjithë kohës dhe ka qenë një vajzë e cila është ky bullizëm i ka shkaktuar dëme të jashtëzakonshme, të cilat kanë shkaktuar edhe një largim nga ambientet ku duhet të qëndrojë një fëmijë i moshës 14 dhe 15 vjeç, pra shkolla, familja, e kanë detyruar të largohet nga këto për tu rehabilituar në një qendër e cila i ka ofruar një shërbim të specializuar. Të bëhemi gjithë bashkë për të ndaluar këtë fenomen i cili po shkatërron breza të tërë dhe është një ngërç për brezat që do të vinë. Pra, ta largojmë këtë gjë duke u bashkuar fort, duke dhënë mendimin ton, duke dhënë bashkëpunimin ton në ata njerëz të cilët bullohen. Por, mos harrojmë që më e rëndësishme është që ne duhet të gjejmë mënyrën e duhur për të trajtuar ose për të trajnuar ata persona të cilët bullojnë. Pra, më të rrezikshëm janë personat që bullojnë sesa personat që bullohen. Le t'i bashkojmë kësaj nisme të gjithë së bashku dhe t'japim mendimin ton, sigurisht që së bashku me mendimin t'japim edhe ndihmën tonë.